kuptimi. E prishme sepse unë gjykoj që marrëdhëniet midis Zotit Berisha edhe Ramës kanë ndryshuar. Që do të Të opozitës dhe pozitës. Ka një klim komplet tjetër. Nuk janë më marrëdhëniet e para një viti, e gjysëm, dy vjetin, ku Zoti Rama thoshte ai është nën grada, nuk flasim me atë, etjera, etjera. Ka shikoni veprimet Fakt, kishte në arritur deri në vazhdimësi. Pikën e një vendimarrje politike që nuk diskutoi asnjë propozim që mbante emrin e Sali Berishës. Po pra, kishte arritur, kurse ne kemi në një 7 muaj, 8 muaj të fundit, kemi një njohjen e Zotit Bardhi si kryetar grupi, pastaj ndërtimin e Komisionit të Reformës së Përbashkët, pastaj votimin e amnistisë së përbashkët, pastaj dhënja dhe marrja e logos, edhe sot mos e heqja e mandatit. Pra ka një sër veprimesh që na bëjnë, s'po ju fare është e drejtë apo e drejtë, thjesht po konstatoj klimën politike ku është dhënë ky vendim. Veprimesh ku duket qartë që klima politike midis Zotit Berisha dhe Zotit Rama, po midis majorancës dhe opozitës, nuk është më aq konfliktuale. Pak më miqësore, po thoni. Sigurisht, dialog, bashkëpunim, normalitet, quheni çfarë të doni. Por fakti, mos është hapi radhës komisionin gjatë? Nuk e di, këtë do arrim, unë besoj që opozita do marrë pjesë tek ai komision. Besoj unë, po nuk është se kam. Jo, jo, nuk e kam as informoj, kam jo, po. Jo, ke parashikim. Ndjesi, ndjesi. Parashikim. Ndjesi, pra ndjesi. Jo, nuk e kam filxhan. Do ta diskutojmë për gjatë komisionin gjatë sonte. Po bëj një arsyetim dhe po them, derisa kanë bërë gjithë këto veprime. Po pra, ta parashikon në fund. Të lutem edhe një herë.